Shëndetje nxënës të dashur. Uroj të jeni mirë me shëndet. Unë jam mësimdhënësja Vlora Bunjaku dhe sot kam përgatitur një orë mësimore nga lënda njeriu dhe natyra. Do të mësojmë për palcën kurrizore dhe nervat. Prandaj juftoj që të merrni pranë vetes librin Njeriu dhe natyra dhe ta përgatitni faqe 10 dhe fletoren për të mbajtur shënime. Pra, ne sot do të mësojmë se çfarë është palca kurrizore, si duken nervat dhe cilët janë faktorët mbrojtës të sistemit nervor. Do të fillojmë me palcën kurrizore. Palca kurrizore është pjesë e sistemit nervor qendror, e cila shtrihet në përgjatësinë e kanalit të shtyllës kurrizore. Është e mbrojtur nga strukturat kockore të shtyllës kurrizore. Palca kurrizore është një qendër e madhe refleksive dhe udhëheqëse ndërmjet trurit dhe trupit. Ajo zë 2/3 e pjesës së sipërme të shtyllës kurrizore. Ajo ka formën e gypit të zgjatur që kalon nëpër kanalin e shtyllës kurrizore, e cila është pjesë e skeletit që e mbron atë. Prej palcës kurrizore dalin shumë nerva që shtrihen në tërë trupin. Nervat. Nervat janë pjesë që dalin nga truri dhe palca kurrizore. Prej nga shpërndahen në tërë trupin tonë. Nerva duken si fijet holla e të bardha që na përkujtojnë kablën elektrike me shumë tela. Shohim figurën 1.2. Secila prej tyre ka rol të caktuar. Nervat ndijore lajmërojnë trurin për ngjarjet rreth nesh ose në trupin ton. Nëse ky është vendi i lënduar, atëherë porosia e dhimbjes përmes nervave periferike shkon te palca kurrizore. Truri yt e kupton dhimbjen, vendin e saj dhe nga çfarë është shkaktuar. Nga djegja, nga ndrydhja, nga shpuarja, nga prerja apo nga ndonjë shkaktar tjetër. Atëherë, truri yt kthen porosi deri te vendi i lënduar për të ndalë dhimbjen dhe masat tjera. Pra, në saj të trurit, ne arrim që t'i njohim. Ngjyrat, tingujt, trajtën e sendeve. Po ashtu, njohim nxehtësinë, fitojmë ndjenjën e dhimbjes, fitojmë ndjenjën e urisë, etjes e tjerë. Nervat të tjerë, apo motor, i përcjellin urdhrat nga sistemi nervor qendror në pjesë të ndryshme të trupit, në muskuj, gjëndra, për të bërë ndonjë punë, si për shembull, për të lëvizur gjuhën, për të hapur gojën,
Për të lëvizur këmbët, duart, për të mbyllur sytë, gjitha këto porosi apo mesazhe, për cilën me impulse bioelektrike. Pra, nga kjo del se truri në përmjet nervave, kupton gjithçka që ndodh rreth nesh, dhe në trupin ton, ai drejton punët dhe lëvizjet e trupit, të cilat kryhen me vullnetin ton. Për kujdesin dhe ruajtjen e sistemit nervor, është i domosdoshëm ushqimi i rregullt dhe i lloj-llojshëm. Po ashtu, rol të rëndësishëm ka edhe ajri i pastër. Pushimi dhe gjumi, së paku 6-8 orë për të rriturit, kurse për fëmijët edhe më shumë. Armiqtë e sistemit nervor, shqetësimet e mëdha, stresi dhe gjumi pa rregull, janë shumë të dëmshëm për sistemin nervor. Atë, gjithashtu e dëmton shumë edhe alkoholi, duani dhe droga. Punë e pavarur. Nga figura 1.3, faqe 11, përpequni ti numëroni funksionet që kryejnë hemisferat e trurit të madh. Pra, keni këtë figur, numëroni funksionet që kryejnë të dy hemisferat e trurit të madh. Miru pashin zënës të dashur.